Edhe kthyer në studio të nderuar shikues pas këtij bloku të marketingut dhe normalisht ne do të diskutojmë për zhvillimet politike në vend, për rallatut sigurisë me vizitat e zyrtarëve klart ndërkombëtar që po vazhdojnë të kenë në Kosovë dhe po priten në takime nga liderët e shtetit, qoftë presidenti i vendit Vjosa Osmani apo të kryeministrit Kurti sot në Prishtinë. Ka qëndruar për vizit një zyrtar i lartë i NATO-s, por edhe një emisari gjerman për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin. Për takimet e ti, si dhe diskutimet, temat që janë diskutuar në këto takime, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Gentiana Agash, e cila ka përsjellë nga afër gjitha këto takime të zyrtarëve ndërkombëtar me liderët e shtetit të Kosovës. Para se një gjë të tillë ta diskutojmë edhe më shumë në studio. Përshëndetje Genta, cilat janë informacionet nga takimet, çfarë është thënë në këto takime të Osmanit, të Kurtit, por edhe të liderëve të opozitës? Puna im përshëndetje. Para se ta përmbyll vizitën e tij një ditore, emisari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin është duke qëndruar aktualisht në takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, ku edhe takimi është duke vazhduar paraprakisht në pamë që nga zyret e qeverisë Republikës së Kosovës, doli ambasadori i SBA-s në Kosovë Gjefri Ovenjer dhe zyrtar të KFOR-it. Derisa takimi ndërmjet Sarrazin dhe Kurtit, si që duket, është duke vazhduar ndonëse në bazë të agentës ambasadës e Gjermanisë në Kosovë, i njëti pritet që të mbaj një konferencë për media në orën 18, ku edhe do të njoftoj për gjitha takime dhe diskutime që janë bërë me lider të vendit. Në fakt, Sarrazin vizitat i filloi me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Pastaj vizita pati edhe me presidentën e Kosovës Vjosa Osmani, ku temat ishin të njëjta, pra për çështjet politike në vend si dhe sigurinë, dhe mbi gjitha është diskutuar edhe çështja për mundësinë e hapjes së urës ibrit në Mitrovicë të Veriut. Po ashtu, vizita ka pasur edhe nga një zyrtari lartë amerikan, pra nga zyrtari do të thotë ndihmë sekretari i përgjithshëm i NATO-s për operacione, Thomas Gofus. Fillimisht është takuar me kryeministrin, i cili ka paralajmëruar për vizitën e tij edhe një ditë më parë. Diskutimet, sikurse me Sarrazin, ishin të njëjta edhe me Gofus, po ashtu edhe presidentja e vendit u takua me të njëjtin, ku e bëri me dije rëndësinë e integrimit të Kosovës në NATO, antarësimin e saj në NATO dhe në të gjitha në nivelin euroatlantik. Ne po ndodhemi aktualisht përballë objektit të qeverisë së Kosovës, ndërkaq ne do të vazhdojmë edhe drejt aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës për të parë nga afër konferencën e emisarit gjerman dhe për të na treguar rreth temave të cilat i ka diskutuar gjatë ditës me liderët e vendit. Vlen të theksohet se në vazhdim e këtyre vizitave disa javë më parë në Kosovë ka qëndruar edhe shefi i CIA-s William Burns, si dhe zyrtar të lartë të tjerë ndërkombëtar, pikërisht për tematikat e njëjta, pra edhe për zhvillimet e njëjta që kanë të bëjnë në nivel sigurie dhe çështja e fundit që ka qenë goxha diskutabile, pra çështja e hapjes së urës së ibrit. Në fakt, ajem të gjitha janë këto informacionet nga tereni, pra konkretisht përball objektit të qeverisë së Kosovës. Ne do të vazhdojmë tek aeroporti dhe do t'ju mbajmë të informuar me të gjitha detajet e tjera. Faleminderit Genta shumë për këto informacione. Normalisht janë të rëndësishme ato se çfarë do të thonë ndërkombëtarët për zhvillimet në Kosovë, për këto se çfarë do të thonë ata ose çfarë mesazhe kanë mund të sjellë, do të diskutojmë në studio me të ftuarit për sot. Gjelda Smakic, avokat, mirëseherë dhe zotë Smakic. Mirëseherë gjithë. Gjithashtu me neve është edhe Jeton Halimi, ekspert i sigurisë, mirëseherë dhe zotë Halimi. Faleminderit për ftesën. Zotë Smakic, çfarë mund të thotë ky lloj intensifikimi në farë formë i vizitave të ndërkombëtarëve në Kosovë, shefi CIA-s, admirali amerikan i NATO-s, zëvendësim sekretari i NATO-s, emisari gjerman për Ballkanin Perëndimor, një mori pra personalitete të tjera ndërkombëtare që po vinë së fundi në Kosovë dhe jo vetëm. Po ta bëjmë këtë vizitat të vendimmarrësve të bashkisë ndërkombëtare në Ballkan që po vinë në Kosovë, do t'i krahasojmë ato që po vinë në Serbi. Për shembull, sot e kemi aktualisht sot dhe nesër edhe Emmanuel Macron, presidentin francez, po për fatin e keq të Kosovës, edhe për shkak të gabimeve të Albin Kurtit,
diplomatët ndërkombëtar po vinë për ta frenuar një tension të mundshëm për urën e Ibrit, ndërkohë që në Serbi po vinë për të nënshkruar marrëveshje stazëm shitjen e aeroplanëve Rafael nga Franca që kanë vlerë 3 miliardë euro. Dhe Serbia po ofron edhe litijumin. Në Serbi spitërishet veshë, nuk është vetë spitërishet veshë, mirë po, për këtë do të them që Emmanuel Macron i letër që i dërgoj publik serb sot, thotë që publik serb, do më serbet lokal në Kosovë janë viktima të veprimeve të njashme që i bje të qeverisë Republikës Kosovës. Pra, foti i keq i Kosovës është se diplomatet po vinë për ta frenuar një tension nga Alpin Kurti për efekte elektorale, dhe serbet lokal po shihen si viktimat e Kosovës. Pra, imazhi i Kosovës është shembër për sa i përket se na ishim viktima. Dhe tash në sy të bashkisë ndërkombëtare, serbet lokal po shihen si viktima me veprimet skandaloze të njanshme, populiste të Albin Kurtit, dhe Serbia po përfiton nga kjo. Ju e pa që Emmanuel Macron tha me ngulëm që do të zbatohet Zajednica apo bashkësia me komunë. Sa do të zbatohet, do të angazhohen. Do të angazhohen. Po është Emmanuel Macron. Po angazhimi zgjoj gjithherë mund të sjellë rezultate. Antore Këshillit të Përhershëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s është fuqi evropiane, është antore Quintit, pra nuk po flet dikush që nuk mund ta angazhimi do të thotë shumë për këtë dhe unë mendoj si negative. Po është projekt një favor gjitha... me i Francës, plani franco-gjerman. Po, pra, plani franco-gjerman dhe domosdoshmë Serbia po përfiton dhe Kosova është shemb i mozhit Kosovës në sy të bashkisë ndërkombëtare dhe kjo është një dëm i madh që ja ka bërë qeveria Kurti Kosovës. Dhe tani më është siguria pika kryesore e diskutimeve në këto takime? Po, siç e tha advokati, tash Kosova i ka rari ti ngjellën në arenën e jashtme, po si do që tjetë këto, kjo saga e urës më, dhe gjithë këto vizitat, si që përmeni Bërnëse, të tjerë më si përmeni të njëta sende, është mesazh i qartë edhe për Kosovën, edhe për Serbinë, se edhe Kosova du të ketë kujdes, po edhe Serbia du të ketë kujdes të shtuar, se agresioni edhe sumi Bajnskës që po flitin nga do kolegë tonë që mund të përsërit e rasti banës 24 shtatore e të jë, unë mendoj që ato binuqet të gjitha këto vizita shumë të rësëshve prej njerëz dhe kashtë fëqishëm, unë mendoj që i len me në kuptu edhe Serbinë për dhe në Kosovë që nuk mund me bo manovrime në atë aspektin populiste si që përmenë advokatis Makiqi dhe Serbia tash duhet i thirrmendjes dhe kjo vizita e Macronit sot që është atje, ai është mesazh shumë i qartë për të se nuk mund të mendoj se lemo të veproj do një stëm të rasit banjës, pa marë parasysh që i ka njës të vetë për mes Trajt Dujqiqi dhe njërzve të tina që jenë super kriminell që kam veprun Kosovë dhe veprojnë në Kosovë, po tash forma tjera të kamufluar dhe unë mendoj që tash Kosova duhet të fillojë të zbatoj marveshën e orit dhe ekskluzivisht statutin e dhënë nga Unioni Evropian ta dërgojnë gjykatë kushtetuese dhe të nisë kjo farsaga e kësaj Zajednicës apo si që shurti Albin Kurti kryefar asociacioni dhe e dim shumë mirë se Albin Kurti këtë e ka ru për me fitimin e zgjedhjeve të vitit ardhme si jënë caktu menon shkurt që ta paktën ta bëjmë minjer statutin po se nuk e kalon këtë për shkak të fushatës se mund të digjet politikisht se Albin Kurti ka ardhur në pushtet me këto sende, nuk e bëj Zajednicën, nuk shkoi me sedimin pa kërku falje, nuk shkoi pa i kthyt pa gjetë, e din gjithë opinionin dhe i ka mashtruar. Po edhe një mashtrim të ri po e thu. Ose po, një eri mashtrim. Po tash mes rreshtave. Po thotë që ka vonu zbatimin e marrëveshjes së Ulit dhe domthon planit të Ulit dhe marrëveshjes së Brukselit. Me qëllim që vitë, ja, çfarë thotë këtu njerëz? Me qëllim s'po zbatën. Jo, me qëllim që të statutin e asociacionit. Nuk e qen asociacionin se Unioni Evropian e priti zotë najm një vjet nuk e boni statutin e asociacionit. Dhe kur e pritin një vjet e sa dhe ja dha të gatshëm. Dhe ai nuk e qen në gjykatë kështu, jo është non paper, jo është asë. Po, dhe ja nisin me bë film në atë termin popull. Po pse nuk e bën? Është po di tash çka. Ka thënë se duhet bëhet paralelisht ose gjitha pikat ose pse duhet jetë vetëm një pikë. Prandaj kërkon zbatim të marrëveshës së Nana e Serbisë që të veta. Gjë që nuk e bën Serbia në gjë të tillë. Po tash Serbia e pret se me se po kur të thiesh kur të bën statutin dhe kur të fillon zbatimi i statutit asociacioni zendis në teren, që atër ty ka më të dokë 360 shkallë, se së shmësh me bën letër,
kur fillon, më duhet të zbatu ty në teren, zonë në ajme. Që do të shkuj me marë pjesë, kënë themelim në asamblejë, se këshillit, se detyruat, ato, se kretjen, Kosova dhe Melon. Kretjen, atë, që aty kë, për që atë e kalon në basë gjithëve, se kënë momente që e shenë statutën dhe e bon, se dhe s'ka qarë, është obligim ligjor dhe kushtetut si Kosovës, ma bërë para, bon shumë sa nësaj që s'ka më bo. Njështë e vetë mendohës e thonë që s'bët. Una? Njështë e vetë mendohës e thonë që nuk bërë. Shumica. Po se si do që... Dë një që e thotë ose e pranën, por shumica thonë që nuk bërë. Sa kodit civil i Kosovës që ka mu votu, edhe zajednica, edhe asociacion qare. Jo, s'po votohet kodi civil. Kodi civil ka mu votue. E, po, a ka mu votue është diçka tjetër, është po, diçka që mund t'jen pritjet e tila, por ka dështu disa herë edhe është fështirë me e kalu në bajnë manjës. Varet po, shumë, se si është nomenklatura, ose legislatura. Edhe tash, masë të kalim që atë temë vishë përdu me zonë, të pak në zajednica ka mu bo, tash e bon këtë, tash që tash, e bon mas gjithëve, qare s'ka pa e bo, dhe në momenti ky që e bën, Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, ti jam i gjevë dhe i atina... Ja, jam i sështë. Pa marë parasysh, a e dojnë, a se dojnë, është kryeministër i Republikës të Kosovës, pikë është, aso në sjam mesi parti, si do që tjetë, në teren kur të fillon zbatimin, e thash, ajo dijet më i heket perla ashe qare këti kryeministrit, që qa ka thonë, qa dy t'ju thët aty ne, votuzet vetë, që tash, qatë dhe t'jo thëtë, tash të folëm shumë sinqerë. Që që ka thëmë i naturë, jo, një minaturë e bënë 4 venet punës, tash i thëtë jo, dilin për punës i një shumë. Jo, së gjithë me qitë. Edhe atër jo thëtë që asociacioni ka qenë obligimi që qeverive të kalume, unë e veç të zbatu, po ma e kishar që ka me morë pjesë në përurim në organeve të zëndit. Unë e thashtë që në teren, kur të fillon zbatim, ajo shumë është eronë. Sidomos, për ta që Për neve është rëndë. Pak nga këto vizita, po thuaj se fare pak është përmendur çështja e zbatimit marrëveshjeve, është përmendur çështja e sigurisë. Po, çështja e sigurisë. Çështja e sigurisë. Mos hapja e urës. Po, kuptot. Se ky me kryenisin e ti, siç ishte edhe Ja, veç unë po duam me të rish paralelen. Në Serbi po vin për ekonomi e integrim të Serbisë dhe po e mbrojnë pakicën serbe bashkia ndërkombëtare, te na po vin për shkak se na po dojna me koll Ballkanin. No, plus, na e në sankcionet. Nuk smak i që se nuk është ashtë se nuk mund t'i atribuohet dështimi Kosovës. Po, a ka thonë ambasadore, hëni njerë, a ka thonë Balkonën. A ka thonë s'po interesuash për jetën e pëtorëve të një. Êshtë në rasion që si pasiveri shkën ujë mullit të Beogradit atje. O, është deklarat zyrtore ambasadorit Amerikan ku i thëtë ti me hapje në ures, po mi rizikoj jetën e Amerikanve. Ushtorëve Amerikan që pëta mbruj kufirin. Dhe në qëtë pik jena. Po, jo bashkë që ashtu që shë the. O, inderuar, ambasadort dhe diplomat, edhe Sarazin, krejt po vinë me thomë mos e ndiz një tension të ri në veri, sepse është problemi edhe i luftës në Izrael, është problemi i luftës në Ukrajinë, Rusia dhe Kina tashmave që në bua leonës, dhe destabiliteti i Balkanit, pra, Kosova po dë me destabilizu, qeveria Kosovës, se jo publik Kosovës është viktim, dënë më zhvillu, dënë më integru, Albin Kurti nuk po e lenë, po dëmi këthynë luft, me qka me 15 metra urës e ibrit, e cila është e hopër, të gjitha onë qarkullon, edhe modat edhe njerëzë. Aj për efekt e elektorale, dhe aj me që është i izoluar, po kryon tension për më ardhë diplomat me posë, kërkush s'pi pretë. Pra, këj për dënë, për e ngu qatë shumë situatën se është i zëllumë, nuk eftan askush, që të vinat atë i dhejnë trusë. A ka ndryshu tash pak qëndrimi, ashtë zbut pak qëndrimi kurët? Jo, këptot, ajo zbrata, si do mas pas takimet me shqivinësia. Po, si pa përmisëshëm, ja, kjo është i pa përmisëshëm, nuk është të vërtit. Mas pare, kulinar dhe zëtë Burns, dhe tonë, tham që u zbut, dhe me që tema ures më shpërmendit ma, a i me njëherë janë i zezi janë këtë vetë. Ta kam pos me hapin dhe rumbë, me njëherë të nesë mëre, që ju krya e farfasada e lyrja, se nga ato... A di që shë shko zbutja, hapja ures të më shpërmendit dhe të diskutuat në Bruxelles dhe të bëhet me koordinim edhe me bashkinë ndërkombëtare, po edhe me pajtimin e pakicës serbe, sepse ka pat një diskutim publik dhe ata e këndërshtum. E këndështun, kë nuk u përmisun. Po dhe kur ti tha djetha që po konsultohemi me... Po apësashit, ashtishar, e ka kuptu Albin Kurti që është asë edhe presioni i Amerikanë dhe Evropianëve. Jo, nuk e ka kuptu, jo se ka kuptu. Jo, dhe ka kuptu, u zbrops. Ashtë i pa përmisun. Por urem u zbrops. Nuk u zbrops, pëse su zbrops?
prap retorike në ure se ka hopë si tim, dhe prap po vinë Sarazini e këta, më dojnë mi thojë, mësë, dhe me hopa petë, sepse është i papër me zhurë. Ashtë shumë pak i rëndësishëm Sarazini krasim e Shefin e Cias. Shefin e Cias, po se ka ngu, nuk e ka ngu. Po, sepse retorika krijon tendencë zotëri Sadiko. Pas retorika krijon tendencë. Jam ka kove shevallaj, kë bën se. Vetë përmend, vetë përmend i bën tendencë në veri. Po çera, kjo është Albin strateg është. Jo rastisht është se strateg është mashtrues, është i po, nuk ka partner. Partnera është kur pajtuhesh me partnerin, i cili po ta arun edhe kufinin, edhe sigurinë, edhe ti ai do të folë, ti diçka vepron ai. Ja, ai thot mos më. Ai çase politika go. Sa i musën në mashtron, e ty nivelin aty tjetrit. Ai mashtron ndonjëherë që. Po mos tu strateg, se po me jo strateg në atë kuptimin e keq, jo të mirë strateg, se kuptoj. Po në kuptimin e keq, po. Kuptimin e keq është amatër thoj. Amatër, po. Strateg, është kriminalistës bën çat nivel, po. Jo, amatër është, pse? Po, a presni pra të ndryshoj, ose të ndryshojt qasja Kosovës për ure në ibe pas tyre vizitave, të marrë rrug një farforme që në këtë ko të mos... Problemi është që në qëfë se vazhden me retoriken edhe tensionin e ures të ibrit... Po, nuk ka vazhdu zë disë. Po, dje ka përmenë mbli dhe qeverisë. Pra folë, po ka thënë që po koordinojmë dhe po konsultojmë. Po jemi se i ki edhe deputet që po thojnë edhe zëvendës ministri. Ai është deklarim që do të hapet, por jo specifikisht. Zëvendës ministri Vokri tha kom hapa në ignit. Domthonë këto eksponentet po i qet dhe po krijon tension. Dhe unë mendoj që tash fushata me advokat Maki që është tash kjo para fushata, ata vonojnë gjithë se nuk mund të shkojnë. Ta politikanë në fushat me siguri të shtetit. Po ky i ka përdorur çdo sa i nderuam. Ta i ka përdorur çdo sa fushata. Kur kanë qenë në zgjidhjet avë gjithëherë pak jen duk kaveriu. Në qoftë se ky vazhdon me këtë retorikë dhe dën mi hop, po mbesoj që s'kam shumë mi hop, jo për shkak që gëzohen na unë. Jo, në momentin për shkak se sa kam hop, jo tash. Ky sjell. Ky mos vrap, son vrap. E sjell rezolutën 1244 ku fori nga është reaguesi i tretë, fori me këtë botë. Edhe atëherë ne humbëm komplet sovranitetin. Po, çështet e mbreshme të Kosovës, çështet e monedhës që janë në Union Evropian, nuk u shkum në Këshill të Evropës, ne jemi sankcione, Serbia neve na sulmoi akt terrorist, vend që me izolu Serbin, e përmend advokati Smakiqi, atje u japin miliona litiumi, aeroplanet i blen për Francës, na jemi në sankcione për ça? Për mos koordinim me miqetën e aliatët. Pikë, shumë është e thjeshtë. Ski qakt, kjo është ashiqarë që shqirë. A do të ishte, që mi bëjmë një krasim, a do të ishte me e mirë Kosova si kur atëherë të ndëgjën të partner të Albin Kurti, të adërgën të statutin kushtetuse, të he shumë antarësur në Këshillin e Evropës, dhe rjedhin vishtë edhe ura i shopë, edhe në këshin gjithë sankcionet, pra do të vërritonin qytetarë të rubrikës Kosovës. Tashme ne jemi të izoluar, nuk kemi antarësur në Këshillin e Evropës, dhe tash vina diskutojna për një urë, i gjithë bashkësien të rëkumëtore vjenë të thëtë tërës për urë. Më nuk po vinë për zhvillim të Kosovës, asë për integrim, asë për mëna hikë sankcionet. Kjo është dame ma që ka bo Albin Kurti. Por, sëtë në Mitrovic, në veri është hapë edhe një përfaci tjetër e institucionet të Kosovës. Me fishtë ima. Post, s'ka gale, tre vetë kanë qenë atë. Po, tre, dy, a është i majhë i kesh në ima. Parënësishëm krasë ka sovranitet më të mirë, ka liri levizës më të mirë, nuk ishe më atë rojeturës, pa ta rojeturës që në të kamufluar, dhe ata presi momentin e saktu morën urë dhe të veprojnë. Dhe jo rasisht, ta që vinë këta njështë prapojnë me përsërit, ta e dinë se kanë informatat të sakta shefit Cias, dhe kur thotë, nuk bënë me apë, di që ka diçka mas ati, së më thët ajë pëqevi se ajë të pak të kishë mujtë me bo një statut me qitë në rritës socialit vetë edhe ka që, po ka ardhë eshtë të zdivit. Edhe në Kosovë, po edhe në Serbi, edhe ka thonë që unë e po mendoj që edhe Vučić u zbrac, edhe Albin Kurti, edhe ajë Bosnës, edhe ajë u zbrac mas vizitës atina dhe Balkani nuk pelojnë mu bohe vatër krizave. Ta është Maqedonia me rrezika dhe. Ta është pështërsimi shqiptarëve atë që a ju bënë Mickovski atje me atë farë pataricën aty në Vlenë, i zëtë me gjitat armët të taravarë. Arrestohet, ushtari ushtishti në droj i UQK-së. Po së është tira parë që ka pas arrestime tira? Po, përpare në arrestu, po sa ka qenë Ali Ahmeti dhe BD-ja, ju në këthim rena 24 ore, ditë shumë e qartë. Dhe këta, për me jagju fajin, s'kishin që a me bo,
të ishin një ky advokat, më fal, ky në gjykatë si Aliametit, jo. Po naset edhe kënd tim tjetër. Jo, jo. Atë po duam me thonë që e njëjtë e plus e po shtrësuan zonën Osmani, u shkel konventa e Vjenës, e po shtrësuan atë në aeroport, shkoja te zopër si faqe, vend që me shti Albinin e pritëm me të pitë kusë. Zotë Smagici, keni qenë ju vetë drejtar i postës së Kosovës, kryeshef pakt i postës së Kosovës në Prishtinë. Çfarë do të thotë kjo për postën e Kosovës, hapja e selisë edhe në veri? Po, kjo është posta Kosovës, edhe pa këte aktin që e ka bo sot qeveria, ka qenë obliguar që të hapët e zyrë postare. Në 2014 kemi qenë negociata, ku në farë mënyrë ekipet teknike në atë kohë, u dheshte dialogën Edita Tahiri, jemi pas pajtuar që strukturat paralel të postës serbe të shuan dhe stafit të kaloj në zyrat postarët Kosovës. Mirë po, qka e poshë në që nuk e ko efektin e duhur është se zyra postare e Kosovës, edhe që është hapë në Mitrovicën Veriore, nuk u vendos në objektin shtetëror ku i ka larguar qeveria strukturat paralele. Pra, objekti shtetëror për mbetit i lirë. Dëmo, nuk u vendos atë. Është vendosur në mënyrë shumë të shpejt dhe në altër me një kontrat të në një pronë private dhe që roja si ishte 500 euro, po jasë ka rëndësi që kjo nuk quhet integrim i pakicës serbe dhe shtrirje sovranitetit, shërbimet postare ato unë konsideroj do të bojkotohen nga po serbet lokal dhe sovraniteti dhe i Kosovës... Po dhe nëse bojkotohen është rëndësishme, është një farloj simbolike prezenca. Nuk është se aja mbetet e pashfitzuar pastaj. Dhe këto dhe bashkësia ndërkombëtare dhe Emmanuel Macron do më në tha që ju i një viktima në kuptimin që kjo qeveri në mënyrë të një anshme nuk po, ma sovrane ka qenë. Ma sovranitet kemi posur kur kanë qenë prokuror, gjyqtar, polic të integruar në sistemin juridik kushtetus të Kosovës, se sa sot me veprimet e një anshme me lapuqitje në Ujman dhe me këte hapje në zyres postare sot në Mitrovice, cilja fotografi shumë e keqe dhe video shumë e keqe a barbarësisë ndërkombëtare ku qytetarët serb fishkëllonin dhe në farë mënyre e shenin si të dhonë shumë hapjen. Dhe kjo nuk i ka hije. Tre serbët, kanë që e zëtë Ismakijë. Po nuk i ka hije. Tre serbë edhe Prishtinë mund të protestoj dikosh për një hapje caktuar. Po ani, ke përshpe efekte elektorale, sepse nuk i vendos në objekte shtetërore. Po si mund tjetë elektorale, si mund tjetë elektorale hapja posës, kur veprime tila qeverisë ka posër edhe para dy vitesh, para se me u diskutu që është jashtë zgjedhjeve. Qëfar, e? Prej targave, prej patent shoferve, dokumenteve identifikuse, tash zvoni, pra jo është kja. E pasusha që e vajnjo për të e këshili se duhet lidur me aspektin elektorali, diçka që ka pasë në veri që tash e 3 vite. Po, por pasaportat pastaj ka njoft këshili Evropës, të cilat i kanë shru strukturat paralele. E kuptojnë që në fund është bumerang. Pra, bumerang e ka me qenë që Zajednica ka me garantu... Zajednica ka me garantu që shërbimet postare universale, por edhe të telekomunikacionit, pra, kanë kuadrët e Zajednicës, sotë bashkësisë të komunave serbe me shumicë, ndërko që kjo qeveri e ka pranu që elektroserveri i Serbisë të bëjë shpëndarën dhe faturimin e energjisë elektrike. Se ka pranu kjo qeveri? Që kjo qeveri e ka pranu, për Besnik Bislimi e ka negociuar. Jo, nuk e ka negociuar, është zbatimi marveshjeve të negociuar dhe të nënshkruar nga qeveri në galuar. Edhe kontradiktore, edhe fragmentare është veprimi, pra është fragmentare, nuk është si tërsi. Pra në një anë, për efekt elektorale, hapë një zyrë postare, nuk e vendosë në objektin ku i ka jek zyrën postare të postës serbe, por e vendosë një objekt privat, pra po e lenë të lirë, sepse po e den që kërë të fitos gjithet me mashtrim, ko me i këthy strukturat tjera të Zajednicës në ato objekte. Pra pyetja numër një është, pse nuk e vendosë atje ku i ka jek strukturat paralele, po e vendosë një objekt privat. Zotë Halimi, kejtë fund, sisaj përket kësaj? A mund tjetë kështu si shpë thotë kjo ike nga objekti ku do duhet vendosin? One përshpresoj që dhëtë vi edhe qëtësimi edhe në veri atje, struktura paralele jenë të shpërbëra dhe do të gjej forma tjera për me inkuadru që kanë bo dhe qeveri tjera që kanë punësu në për burgje, polici, e cisane dhe i struktura të anori formu prape, edhe këtë dhëtë bëjt njëten kamuflim dhe dhëtë të gjej në iPhone tjetër për të ishti ose që është të nëvarë për lëmis për profesionet që e kanë shkollimin e të jë,
për me ishu ato struktura ato, dhe në kjo zajednica advokatës makinë. Veç të thamë, në raportin e ZKAS, pra Zyres Kombëtarat Auditimit, të vitit 2023, thuat që Qeveria e Republikës Kosovës pagua një inspektor zyrtar të struktura paralele pa që informën e punë. E ki në raportin e fundit. Po, a i di, në auditor, po... Që është kontradiktore është, dhe me thotë, thelbi kësaj qështje, sa që për efekt elektorale për apë një zirë postare këtu, për bëj këtë, për shkojnë bolavëm në iman, dhe kështu nuk vjen sovraniteti. Sovraniteti vjen në koordinim me bashkësinë ndërkombëtare duke integruar pakicën serbe. Na kemi thonë çdo emision edhe këtë herën e kaluam edhe këtu. Po tash këtu nëse fillon me këtë kryenisin e vet, këtu do të penalizohet dhe mund ta shpallën persona në ngrohta këtu nëse merr veprime nëse nuk bashkëpunon, edhe ajo është opcion i amarkëm. Faleminderit shumë zotë Halime, si shumë sa vetë faleminderit shumë zotë Smakici. Faleminderit. Të nderuar shikues, do të flasim absolutisht një nismë tash sa kohë qeverisë së Kosovës është e rëndësishme çështja e mbështetjes ose subvencionimit për energji, pra eficiencën e energjisë, izolimin e shtëpive, ndrimin e dritareve të tjera. Dhe është e rëndësishme me ditë detaje sepse ka shumë ankesa që na vijnë nga qytetarët për mënyrën ose edhe për kriteret e aplikimit, por edhe për mënyrën se si fitojnë këto. Do ta diskutojmë me vonë në studio pikërisht me përgjegjësinë nga ana e ministrisë, edhe për kriteret, edhe për gjitha pakënaqësitë që kanë qenë në kuadër kësaj. Do të ndjekim një histori, më pastaj do të rikthehemi në studio për ta diskutuar këtë.